Shoqata Pronësi dhe Drejtësie vlerëson si risi pozitive vendimin e fundit të dhënë nga Gjykata e Strasburgut për çështjen e pronave, i cili dënon me 3 milion euro qeverinë shqiptare për dëmshpërblimin financiar të ish-pronarëve. Në një intervistë për kanalin 7, përfaqësuesi i kësaj shoqate, Myrshit Vorpsi, sqaron se vendimi i Gjykatës Europiane për të drejtat e njerëzit trajton 4 çështje të ndryshme të përmbledhura në një vendim të vetëm, çka krijon precedent për të gjitha çështjet e mbetura pezull në këtë gjykatë. Para të 4 vendime që janë 4 çështje të ndryshme, që kanë një subjekt të vetëm, kompensimin e pronarëve, përbëjnë një sipërfaqe të përgjithshme tokë truhull për rreth 11500 metra shkatror, pra rreth 1.1 hektar tokë truhull dhe rreth 5.9 hektarë tokë bujqësore. E reja e këtij vendimi është pikërisht fakti që janë bashkuar shumë çështje në një vetme. Kjo ka krijuar një precedent i cili do të thonë që vendimet e ardhshme të Gjykatës Strasburgut mos jenë më një vendim tek për një çështje tek, por të bashkohen sipas objektit të ngjashëm vendime dhe të merren brenda një vendimi shumë vendime njëkohësisht për shumë çështje të caktuara. Sipas zotit Vërpsi, vendimi i cili penalizon ekzekutivin me 3 milion euro rrëzon strategjinë ndërsektoriale të qeverisë si dhe planin e veprimit të hartuar për çështjet e pronësisë. Pra, kemi dy element që de facto janë shfuqizuar me këtë vendim Gjykatës së Strasburgut. Fatin e shtrirjes në kohë, pra sipas ligjit të sotshëm, pronarët mund të kompensojnë deri në 600 metra katror, pavarësisht se sa ka shumë, dhe pjesa tjetër do të kompensohet më vonë, kurse Gjykata e Strasburgut ka thënë jo. Të 5000 metrat do t'i kompensosh një mëdhenë caktuar. Apo jo. Dhe gjithë shumën e parave do e japësh në dorë. Ndërkohë që legjislacioni shqiptar parashikon shtrirjen në kohë të pagesës. Pra, de facto gjithë strategjia është rrëzuar. Qeveria shqiptare ka nisur të penalizohet për çështjen e pronave nga Gjykata Ndërkombëtare e Strasburgut që në vitin 2006, kohë kur u shënua rasti i parë kur pronarët fituan të drejtën e tyre. Ndërkohë që prej këtij viti Gjykata e Strasburgut ka dhënë 20 vendime, nga të cilat shteti shqiptar është detyruar të paguajë subjekteve të shpronësuara një vlerë prej 6.57 milionë eurosh. Aktualisht në këtë gjykatë janë depozituar plot 300 çështje, nga të cilat 58 janë komunikuar qeverisë dhe pritet vendimi për 50 të tjera.